feston ditëlindje dhe DJ PM s'mund të ishte më romantik se kaq. Sara Berisha feston sot ditëlindjen ndaj dhe nuk mund të mungon të një urim nga partneri saj PM. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në Rom jam kon, por romantik s'jam hiç. S'po di çfarë më shkru veç urime zemre ime e mirë. Të uroj krejt mirat e botës dhe inshallah sukseset nuk të ndalen kur. Ka shkruar PM për të. Në fund DJ PM shton të dua Sarushka ime. Që pas daljes nga Big Brother, Sara dhe DJ PM janë treguar goxha të rezervuar përse i përket marrëdhënies së tyre. Madje nuk postojnë as foto me njëri tjetrin.